تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، i gjithë falënderimi dhe gjithë lavdia i takojnë Allahut, atë falënderojmë, prej ati kërkojmë falje, prej ati kërkojmë dimë, dhe dëshmojmë se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka ortak, dhe dëshmojmë se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet e Allahut një pas njashme qofshin për ta, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për gjithë ata që i ndjekin, që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. O Allah, na mëso atë që na bën dobi, na sill dobi me atë që na ke mësuar, dhe na shto diturinë dhe na shto suksesin. Na përmirëso gjendjen plotësisht dhe mos na lërë të mbështetemi në vetët tona asnjë çast. Vazdojmë me leximin dhe komentimin e librit El-Wabilus Sayyib të imamit dhe djetarit kolosal Ibn Qayyim el-Jauziye, Allahu mëshiroft. Vazdojmë në vazdimsin e rënditjes së dobive të dhikrit. Thot autori rahimahullah, e 27-a, dobija 27 është se dhikri është shërim dhe ilaç për zemrën. Të më thanë është shërim për zemrën dhe smundjen e zemrës, neglizhencën e zemrës, pakujdesin, largimin, çdo smundje, pasi zemrat smuren dhe shërimi i tyre, ilaçi i tyre është vetëm në përmendjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot, ka thënë Mekhuli, rahimahullah, dhikrullahi ta'ala shifaun wa dhikrun nasi da'un. Dhe më thanë, përmendja Allahut është shërim, kurse përmendja njerëzve është smundje. Pra në përmendje në Allahut njeriu, me përmendje në Allahut i shërohet zemra, i largohen të gjitha smundjet e zemrës, i largohen gjdo vështirësi që ndjen në shpirtin e ti, gjdo ngushtim, i zgjerohet zemra dhe i lehtësohet dhe i futet lumturia, qetësia, edhe i futet gjithashtu pastërtia që tasho të mirën si të mirë dhe tasho të keqen si të keqe, ta pranoj të mirën dhe ta refuzoj të keqen. Kjo është një prej dobive të shumta të dhikrit, edhe një dobi madhështore gjithashtu. Edhe si që ka thënë me Mekhuli, pra përmendja Allahut është shërim, edhe gjitha këto papastërti dhe smundje i largon prej zemrës, kurse përmendja e njerëzve është smundje. Të më thënë, pra me përmendje në Allahut, njeri u i afrohet Allahut, i rikujton cilësit Allahut, madhrinë Allahut, afërsinë e ti, dashurinë ndaj ti, edhe pa tjetër se është shërim për zemrën, kurse me përmendjen e njerëzve, ose njeriu do të hyjë në mëkate, do të bëjë përgojim, apo bartje të fjalëve, apo përqeshje, ose diçka të ngjashme, zbulim të sekreteve, ose përhapje të turpeve, e kështu me radhë, ose përmend prej të mirave me cilat njeri, me cilat Allahu i ka dalluar disa njerëz, dhe gjithashtu futen smundjet tjera në zemrën e njëriut prej gjelozis ose smirës, dhe më thënë hased, zili, ose dëshira, të këqia, kështu me radhë, dhe më thënë pa tjetër se largimi prej përmendjes Allahut edhe angazhimi me çështjet e krijesave, dhe më thënë me çështjet e dunjas edhe krijesat, është smundje për zemrën. Dhe kjo smundje shërohet
vetëm me përmendjen e krijuesit subhanahu wa taala, me përsëritjen vazhdimisht të diturive rreth Allahut për cilësitë e tij, për dhuntitë e tij, që të falënderohet Allahu, për halalin dhe haramin, për ibadetin e tij e kështu me radhë. Kjo është diçka që i shëron zemrat. Këtë fjalë të mekhulit, thot Imam Ibn al-Qayimi, e ka transmituar Bejhaqiu edhe si hadith, edhe si fjalë të ti, si fjalë të mekhulit. Thot, kur ta përmendesh Allahun, Allahu e shëron zemrën dhe e mbron atë prej smundjes. Dëmë thonë edhe i largon atë smundje që janë, edhe gjithashtu është e mbrojtur prej për të ardhmen prej smundjeve. Dhe kur tjetë zemra në gaflet, që është largë prej përmendjes Allahut, atëherë ajo dobësohet dhe smuret, dëmë thonë bëhet e kundërta. Pasi kur njeriu e përmend Allahun, i shtohet dashuria ndaj Allahut. Edhe kur shtohet dashuria, pra zemra lidhet me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kur zemra lidhet me diçka, do të thonë përmendja e tij është si ushqim për zemrën i përhershëm. Do thotë edhe nëse përmend dhikri, përmendja Allahut është ushqimi i zemrave, ajo është ushqimi më i mirë. Dhe nëse është nëse zemra ushqehet me diçka tjetër, atëherë është ushqimi dëmshëm dhe smundje për të. Siç kanë thënë në poezi, i dha me ridhna të dawejna bi dhikrikum, fenet ruku dhikra, ahjanen fenen tekisu. Do në thënë, kur smuremi, mjekohemi duke ju përmendur juve, dhe kur lëm përmendjen, atëherë smuremi prapë. Do thëtë, kur kjo është shprehje e njerëzve të ignorancës, vallahu alem, do në thënë se është pra ata që e shprejnë atë smundjen e dashuris edhe thelimin në epshet e dashuris e kështu më radhe, dhe ata ju duket si kur është shërim nëse përmenden ata të cilët i duan dhe në qëfë se largohen për këtyre smuren, edhe kjo është për shkak se në realitet janë largu prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Në dobin e radhës, dobija 28, thot se dhikri është burimi i miqësis me Allahun subhanahu wa ta'ala, dhe koka e miqësimit, velajes, të më thënë, koka e vlialëkut, afërsis me Allahun, dhe të më thënë, treguam se dhikri shkakton që robit a doj Allahun, edhe gjithashtu dhikri banë, që Allahu subhanahu wa ta'ala ta doj robin e ti i cili bën dhikr. Kurse gafleti, të thot largimi prej Allahut, është baza dhe burimi i armiqësis, edhe largimit, dhe më thënë, ose kundrështimit të rrugës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Robi vazhdon të përmend Allahun, derisa ta doj dhe të ta miqësoj Allahun, edhe vazhdon tjetë në gaflet derisa ta urej dhe ta armitsoj Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Imam Al-Auza'i rahimahullah ka thon Hasan ibn Atiyya, nëse do thot nuk ka diçka me të cilën njeriu e armitson Zotin e ti që është më fuqishme se sa mos doj të përmend atë edhe të kujtoj atë. Të më thënë, nuk ka në një armitësi më të madhe ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala se të kesh mos kesh dëshirë të përmendësh atë subhanahu wa ta'ala. Edhe kjo armitësi është për shkak të gafletit dhe vazhdon të njeriu derisa njeriu, të më thënë, nëse nuk do të përmend Allahun, atëherë gjithashtu nuk e do edhe Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra kur e do, e përmend. Kur nuk do të përmend, dhe më thënë, nuk do
nuk e do edhe ata subhanahu wa ta'ala, i madhruar dhe i lartësuar është ai, Allahu na furnizoft me dashuri të ti, me dashuri ndaj ti, edhe dashuri prej ti dhe afërsi. Në është përmendur kjo çështje në hadithin, në hadithe të shumta, edhe në hadithe kutsi, se ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, ana ma'a abdi ma dhekerani, unë jam me robin tim përderi sa ai më përmend mua. Do më thënë kjo është me'ije e veçant që nënkupton afrim prej Allahu subhanahu wa ta'ala dhe miqësim. Edhe kur robi miqësohet me Allahun, atëra ajo është mbrojtësi i ti, si ka thënë Allahu gjithashtu në tjetër hadith kutsi, men ada li walijen faqad adhantuhu bil harb, do më thënë kush ma armitson mikun tim apo kush ma sulmon mikun tim, unë ati i shpalli luft. Dhe në hadithet tjera do thotë që të regojnë kur Allahu e do robin ati gjithashtu e përmend, edhe përmendja Allahu do më thënë lëvdat ndaj robi që nuk kupton se Allahu është i kënaqur me ata dhe e do atë rob. Në përfitimin ose dobin e 49 thot ennehu mestu gjlibet ni'amullahi azza wa jall was tudfiat niqamuhu bi mithli dhikrillahi ta'ala, dhe thot të mirat e Allahut nuk afrohen si që afrohen me përmendjen e Allahut, dhuntit e Allahut nuk tërhiqen ashtu si që tërhiqen me përmendjen e ti, dhe ndëshkimi Allahut apo sprova që i dërgon Allahu nuk largohen me ndonjë mënyrë si që largohen me përmendjen e Allahut. Të më thonë, dhikri është tërheqës i madh i të mirave dhe shtyrës ose largues i madh i të këqijave apo ndëshkimeve. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë në librin e tij madhështor, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, dhe më thënë Allahu i mbron ata që kanë besuar, ose në tjetër ledzim, në tjetër kirajet, thot, inë Allahe jedfe'u anil ledhina amenu, dhe më thënë Allahu i alargon të këshia, dhe thot atyre që kanë besu. Pra, largimi i të këshiave ose mbrojtja e Allahut për robrit e ti, është mbarësisht prej imanit edhe plëtsimit të imanit që e kam. Kurse lënda e parë e imanit edhe baza prej cilës shtohet imani ose formohet imani dhe i shtohet fuqia është përmendja e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë nuk ka diçka që e shton imanin, që e forcon, që ripërtrin, sepse ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, imani harxohet ose hollohet, siç hollohet rroba që është e përdorur. Edhe ajo duhet të ripërthrihet me përmendjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur përmendet Allahu, imani shtohet edhe ripërthrihet dhe forcohet pra në zemrën e njeriut. Dhe sa është i fort imani, sa është i plotësuar dhe i përsosur, aq është mbrojtja e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe kështu, do të thonë, tërhiqen më shumë dhuntit e Allahut dhe largohen ndëshkimet ose sprovat që i dërgon Allahu subhanahu wa ta'ala për robrit e ti. Dhe treguam se një prej çështjeve kryesore të dhikrit është se ai është koka e falënderimit. Do të thonë dhikri është falënderimi më i madh dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Pra, Zoti juaj ka lajmëruar edhe ju ka treguar, të më thënë që nëse falenderoni, do t'ju ashtoj të mirat. Edhe, gjithashtu ka thënë, nëse i mohoni të mirat ose i përbuzni të mirat, atëherë, dënimi im është i rëndë. Kurse përmendja ose dhikri, pra, është koka e falenderimit, dhe falënderimi i sjell të mirat dhe
Pra i afront mirat dhe e sjell shtimin e të mirave në vazhdimësi. Disa prej selefëve, thot Ibn Qayimi, kanë thonë, ma aqbahal ghaflata an dhikri men la yaghfalu an birrik. Dhe më thonë, sa e shëmtuar, sa e fliqur, është largimi, gafleti, sa i shëmtuar është gafleti, ndaj ati që nuk është gafil për të të bërë mirë ty. Dhe më thonë, Allahu nuk të haron edhe vazhdimisht të mbulon me mirësit e ti, edhe vazhdimisht të furnizon me dhuntit e ti, kurse ti haron të apërmendës dhe të falenderos atë. Ku ka, dhe më thonë, diçka më të shëmtuar, më të fliqur edhe më të poshtër se kjo. Dobija e 50, thot, dhikri, sjell, salavat, pre Allahut dhe me lajkeve për robin. Dhe më thamë, kur njeriu e përmend Allahun, pra Allahu ban edhe qonë salavat për të, dhe gjithashtu me lajket qonë salavat për të. Kurse salavat i Allahut, çka është? Është lëvdata. Dhe më thamë, lëvdata përmendja që ja ban Allahu për robin. Tregum në hadithe se kush, ka thënë Allahu kush më përmend mu, para një grupi, unë e përmend atë para një grupi më të vlefshëm se grupi i ti. Qa, kur Allahu e përmend robin e ti para me lajkeve dhe e lëvdon atë, dhe më thonë së është i knaqur me të. Dhe kjo në kupton mëshiren dhe faljen prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është salavati, dhe më thonë që Allahu ja bën robit të ti, kurse salavati që e bëjnë me lajket është lutja për ta, edhe dihet pra në hadith që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kur mblidhen njerëzit për ta përmend Allahun, ata i mbështjellin me lajket, edhe u zbret mëshira, i mbulon mëshira, do të thonë u zbret qetësia e kështu me radh. Dhe gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kur njeriu falet, e fal namazin farz, edhe ulet në atë vend duke e përmendur Allahun, një melajke i qëndron të koka edhe i lutet Allahut vazhdimisht përderi sa është në atë vend duke ba dhikr, edhe thot Allahum e gëfir lehu, Allahum e rhamhu, o Allah falje edhe o Allah më shiroje. Kjo është, pra kjo është kuptimi i salavateve të Allahut dhe salavateve të melajkeve për robin. Ka thonë Allahum subhanahu wa ta'ala, ja e juhen ledhina amenu udhkurullaha dhikran këthira, o ju që keni besuar, përmendeni Allahun shumë, me përmendjet shumët, waset bihuhu bukratën vë asila, dhe madhrojeni Allahun, lartësojeni Allahun, mëngjesën bramje, hua lëdhi ju salli alejkum, dhe më thënë Allahu, qonë salavat për ju, wa me laiket hu, dhe me laiket e ti, qonë salavat për ju, li ju khrijekum minat dhulumati ilen nur, që t'ju nëzirë prej ersirave në dritë, vë kene bil mu'minin e rahima, dhe Allahu është mëshirues për besimtartë. Shikoni se si ndërlidhen gjitha ajetet me njeri tjetrin, me hadithet, gjithashtu hadithet me zveti, hadithet me ajetet, pra Allahu urdhron për dhikr, dhe thot se atëherë si shpërblim për dhikrin, Allahu qënë salavat, dhe më thënë e përmen robin e ti, me lajket luten, edhe qka është rezultati, li ju khrijekum, minat dhulumati ilen nur, pra ju nëzirë nga ersirat në drit, me përmendjen Allahut, me shtimin e dhikrit, me dëvërtet njeriut, i vjen drita edhe largohet prej ersirave, prej gjitha llojeve të ersirave, ersirave dyshimeve, ersirave të epsheve, të mëkateve, të bidateve, ersirave të kufrit, të shirkut e kështu me radh, dhe më thonë me gjitha to, largohen për njeriut me dhikr dhe del në dritën e Allahut, në dritën e tauhidit, dritën e bindjes ndaj Allahut, dritën e ibadetit edhe afrimit me Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe më thonë, ky salavat është prej Allahut dhe prej melajkeve për ata që e përmendin Allahun shumë. Dhe ky salavat gjithashtu është shkak që Allahu e nxjerr robin që përmend, që bën dhikr, e nxjerr prej errësirave në dritë.
dhe kur ti vi i robi, kur ta fitoj robi, dhe më thënë këtë salavat prej Allahut dhe prej melaikeve, atëherë është i shpëtuar prej errësirave të ndryshme në dritën e Allahut. Atëherë cila është ajo e mirë më e madhe që e pret robi sësa kjo, edhe cila është ajo e keqe më e madhe prej cilës ruhet, dhe më thënë cila është ajo e keqe më e madhe që e largon Allahu sësa largimin e ersirave prej ti dhe sjelljen e dritës. Dhe thot Ibn Kajimi, ja, feja hasrat el gafilin, dhe më thonë mjerë për gafilet, ja hasrat el gafilin e arrabbihim, mjerë për ata që janë gafil prej Zotit të tyre, dhe më thonë që nuk e përmendin Allahut, sa të mira edhe sa dhunti, ata prej sa të mirave dhe sa dhuntive janë të privuar, dhe suksesi vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot në dobinë 51, anna men sha'a an yaskuna riyad al-janna fi ad-dunya falyastawtin majalis adh-dhikr. Pra kush dëshiron të jetojë në kopshtet e xhenetit në dunja, le të banoj në mëxhliset e diturisë, mëxhliset e dhikrit, ku përmendet Allahu. Do thot me gjlisi dhikrit është me gjlisi ku sqerohet, të më thënë përmendet libri Allahut, shpjegohet libri Allahut, fjalët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, madhrohet Allahu, tregohen cilësitë e tij, sqerohet halali dhe harami, sqerohen urdhrat e Allahut dhe ndalesat e tij. Ky është me gjlis i dhikrit, ky është të më thënë në ato që ka përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, kuptohet, meret ky kuptim, edhe gjithashtu nga kuptimi i sahabeve, se mexhliset e dhikrit janë mexhliset ku shpjegohet dituria për fejnë e Allahut, ku shpjegohet dituria për njohjen e Allahut dhe për njohjen e urdrave dhe ndalesave të ti, gjithashtu për njohjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky është mexhlis i dhikrit. Në këto mexhlise madhrohet Allahu shumë, përmendet Allahu shumë, lartësohet Allahu, pastrohet, du më thonë, prej cilësive të mangësis të cilët i mendojnë njerëzit e devijuar, ngrihet dhe madhrohet urdri Allahut, madhrohen ndalesat e ti që sqarohen edhe paralajmërohet për to. Ky është mexhlisi vërtet i dhikrit. Nuk është mexhlisi dhikrit që të mblidhen njerëzit për të bërë dhikr të përbashkët, që një ta kenë si udhëheqës, ti tregoj kur thonë subhanallah dhe gjithë bashkë thonë subhanallah, alhamdulillah, ose la ilaha illallah. Nuk është ky mexhlis i dhikrit. Edhe kjo sqarohet qartë në transmitimin për ndodhin me Abdullah ibn Mesudin dhe Ebu Musa al-Ashari. Më thënë, Ebu Musa al-Ashari e ka pa një grup njerëzve që janë mbledhur në xhami edhe janë bërë, dhe më thënë, rreth, halk, edhe njëni prej tyne ka thonë, thuni subhanallah 100 herë, edhe gjithë kanë thonë bashkë subhanallah, thuni elhamdulillah 100 herë, e kështu me radhë. Ebu Musa al-Ashari, sahabi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka pa se kjo nuk është në regull, nuk është diçka që e ka parë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, ka shku, ka pyet një që është më i dishëm, që është dietar, e ka pyet Abdullah ibn Mesudin, dhe Abdullah ibn Mesudi ka qërtu ata në formë shumë të ashpër edhe shumë të vrazhët, edhe ka thonë sa shpejt u shkatruat, dhe më thonë enë të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam nuk janë thyë akoma, robat e ti nuk janë prish akoma, kurse ju nxorët, dhe më thonë, bidat në fejnë e Allahut, dhe gjithashtu ju ka thonë ose ju jeni më të udhëzuar se sahabët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ose jeni më të udhëzuar se pejgamberi dhe sahabët e tij, ose ju keni themeluar një dalalet, devijim. Edhe kjo, pra përgjigja është shumë e qartë në këtë zgjidhje, në realitet nuk ka zgjidhje, se e para nuk është e mundshme asnjëherë, nuk ka mundësi njeriu të gjejë dritë dhe udhëzim përveç se përmes rrugës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Edhe nuk ka mundësi njeriu ta kaloj pejgamberin sallallahu alejhi wasallam me dhikr ose me ndonjë vepër të mirë. Do të thonë për çdo gjë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam
ka qeni pari dhe ajo është shëmbëltyra, lekat kene lekun fi Rasulillahi uswatun hasene, dhe më thënë ju në të dërguarin Allahut a keni shembullin më të mirë, shembulltyrën pra të cilën duhet të ndiqni, dhe nuk ka mirësi përveç asaj që vjen përmes rrugës së ti, nuk ka udhëzim përveç asaj që vjen prej rrugës së ti, wa khairul hedji, hedju Muhammed, dhe më thënë sallallahu alaihi wasallam, pra udhëzimi më i mirë, udhëzimi i sakt është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, wa sharrul umuri muhdathatuha, edhe më të këqija vepra janë të shpikurat dhe çdo e shpikur në fenë Allahut është bidat, çdo bidat është devim dhe devimi e ka përfundimin në zjarr. Prandaj kur thuhet mëxhliset dhikrit, duhet kuptohet sipas asaj që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe si pas asaj që e kanë kuptuar sahabet e ti radiallahu anhum. Aja është mëxhlisi në të cilin shpjegohet feja Allahut, mësohet libri Allahut, suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tefsiri i Kuranit dhe shpjegimi i hadithit si pas tefsirit të sahabeve dhe si pas shpjegimit të sahabeve. Kjo është mëxhlis i dhikrit, këtu madhrohet Allahu edhe gjithashtu këtu bëhet lutje ndaj Allahut, këtu çohen salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, këtu pra sqarohet madhria Allahut, urdhrat e tij, ndalesat e tij, feja e tij në përgjithësi. Pra kjo është mezhlis të cilin e do Allahu dhe kjo është mezhlis të cilin në të cilin prezentojnë melaiket. Thotë ka përmendur Ibn Abi Dunya dhe të tjerë. Ky është sqarim që çdo herë kur të përmendet dhikr, pra mexhlisi i dhikrit, që të kuptohet se çka është, pra sipas asaj që e ka shpjeguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sipas asaj që kanë kuptuar sahabët dhe jo sipas asaj që kanë shpjeguar të tjerët më vonë, se çdo gjë që kanë shpjeguar të tjerët, domethënë ata ose pra pretendimi i tyre është se dinë më mirë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe më mirë se sahabët, ose ata janë të vetëdijshëm se janë duke bërë devijim edhe e kundërshtojnë dhe duan të shkatrojnë fejnë e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, në vazhdim, thot Ibn Kajimi, Ibn Abi Dunya ka transmituar nga Jabir ibn Abdillah, radiallahu anhuma, thot njëherë në ta, pra doli për nga meri sallallahu alaihi wasallam, në atakoj, edhe tha, ja i juhën nas, irta'u fi riadil gjenne. Më thënoj njerës, gjeni qëtësim, ose gjeni ushqim, apo mirësi në kopshtet e gjennetit. Thot, ne thamë, oj dërguari Allahut, cilat janë kopshtet e gjennetit, ka thonë, me gjallisut dhikr, pra me gjliset e dhikrit dhe dituris. Kjo pjesë e hadithit është sahih, pra e kemi përmend më herët, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur të kaloni pranë kopshteve të xhenetit, atëherë përfitoni prej tyre ose merrni prej tyre. Kanë pyetur cilat janë kopshtet e xhenetit, ka thonë me xhliset e dhikrit. Kurse në vazhdim hadithi pra me këtë transmetim nuk është i sakt, por po e lexojmë për kuptim. Thotë se ka thonë ughdu wa ruhu wa dhkuru, pra shkoni, hajdeni, duke përmend, vazhdimisht, mëngjes, kur shkon, mbrëmje, kur kthehesh në shtëpi, vazhdimisht, duke përmend Allahun subhanahu wa ta'ala. Femen kane ju hibbu en ja'leme menzilatahu inda Allahi ta'ala, fel janë dhur kejfe menzilatu Allahi ta'ala indahu. Pra kush do të di se qëfar pozite ka tek Allahu i lartësuar, leta sho se qëfar pozite ka Allahu në zemrën e ti. Pra, tham kjo si hadith nuk është i sakt, mirë po, kjo kuptim u përmend disa herë, se gjdo vepër shpërblet si pas lojt vepërës, edhe kush e përmend Allahun, Allahu e përmend ata, kush e do Allahun, Allahu e do ata, pra se cili e shikon, për ta ditur se qëfar pozite ti ke tek Allahu, shiko ti dhe kontrolloj veten se qëfar pozite ka Allahu të ti. Fejnë Allahe Teala, junzilu l'abde minhu, hajthu anzelehu min nefsihi, dhe më thënë Allahu ja jetë pozitën robit të ti, për të njëtën pozitë që robi ja ka dhanë Allahut subhanahu wa ta'ala të vetja ti.
Dhe gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, do të thënë unë jam për robin tim ashtu si më mendon robi mua. E kështu me radhë do thotë se se cila vepër shpërblehet nga shpërblim që është i njëjtë me llojin e veprës. Dobija e 52 thotë se mexhliset e dhikrit janë mexhliset e melaikeve. Dhe nuk ekziston një mexhlis, një tubim në dunja në të cilin prezentojnë melaiket përveç se mexhlisi ku përmendet Allahu subhanahu wa taala, përveç se tubimi në cilin përmendet Allahu i lartësuar, siç është transmetuar në dy sahihet nga Ameshi, i cili transmeton nga Ebu Salih, se Ebu Hureyra radhiallahu anhu ka than, i dhërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam ka than, inna lillahi melaiketen fudulen an kuttabin nas. Të më than, Allahu ka melaike që janë plus, të më than, shtes, jashtë atyre që i shkruajnë njerëzit. Të më than, se cili njeri ka melaike që i shkruajnë veprat, dhe dihet me lajke që i mbrojnë njerëzit e kështu me radhë, por ka me lajke të veçant, Allahu ka caktu me lajke të veçant, jetufu në fituruk, të cilët e ecin në për rrug, dhe rrugica, sokaqe, jel të misune ehlet dhikr, dhe i kërkojnë njerëzit që bëjnë dhikr, fe idha vegjedu qaumen, jedhkurun Allah e Teala, junadeu, të nadeu, të thot kure, kur e gjen një popull, do të thon kur gjen disa njerëz që e përmendin Allahun, atëherë e thirrin njëri tjetrin, halummu ila hajatikum, e janë, do të thon te kjo që po e kërkoni. E gjetëm pra. Thot fayuhuffunahum bi ajnihatihim ila as-sama'i ad-dunya. Atëherë mblidhen me lajket, gjithë vinë këta që janë të kërku tubimet e dhikrit, edhe e rrethojnë atë vend edhe vinë një mbi një deri në qiellin e dunjas, të më thënë me lajket e rrethojnë atë mexhlis me krahët e tyre. Pra ky është një realitet për mexhliset e diturisë dhe njerëzit e imanit e besojnë këta dhe pse nuk i shojnë me lajket. Të më thënë, prezentojmë në mexhlis të diturisë dhe me lajket nuk i shojmë se janë prezent aty. Mirë po ky është realitet i paluhatshëm edhe e themi me bindje pra se ne ka tregu i dërguar i jonë sallallahu aleyhi vesellem se me lajket prezentojnë aty ku përmendet Allahu i lartësuar. Njësoj si që ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem për nxënësin e dijes, ka thënë wa innel me lajket e le të dhau e gjnihat e ha li talib il ilm, ridham bima jesna, më thënë me lajket i ulin krahët kur kalon në zënësi i dijes për shkak të pse janë të knaqur, dhe më thënë me atë që e bën aji, saj e mëson dhikrin. Pra, dituria është dhikr dhe aji cili e mëson atë është diçka me cilën me lajket këta krijesat pastërta të dritës që i ka kriju Allahu vetëm për të adhuru ata, kuptohet se knaqen me njerëzit që e përmendin Allahun, i duan ata, luten për ta edhe u afrohen atyre. Pra mexhlisi, tubimi ku përmendet Allahu dhe ku mësohet feja e tij, është tubim në të cilin prezantojnë melaiket. Në vazhdim të hadithit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra ata melaiket e rrethojnë atë tubim, e mbështjellin me krah deri në qiellin e tokës, edhe pastaj kur mbaron tubimi shkojnë tek Allahu. Dhe thot, fejes eluhum rabbuhum ta'ala, wa hua a'lemu bihim. Dhe më thënë, Allahu i pyet, me gjithë se Allahu është i gjithdishëm për ta, edhe për njerëzit të cilët kanë prezentu. U thot Allahu, ma je kulu i badi, qka thonë robrit e mi? Thonë, ju sebbihunek, wa ju kebbirunek, wa jahmedunek, wa ju medgjidunek. Dhe më thënë, të lartësojnë, të madhrojnë, të falenderojnë, të lavdrojnë, dhe të madhrojnë, pra, thot, Allahu u thot, hel ra auni, am kam pa, ata thonë, la wallahi ma ra auk, jo, pasha Allahun, dhe më thonë, nuk të kanë pa,
ju thot Allahu wa kejfa laura auni, dhe më thonë si do t'ishte nëse më këshin par. Ata thonë laura auke kanu ashadda laka ibada, sigur të të këshin par, ata do të adhuronin edhe më fuqishëm, wa ashadda laka tahmiden wa tamjiden, edhe më shumë do të lavdronin dhe madhronin, wa akthara laka tasbihan, edhe më shumë do të lartësonin. Pra, tregum se njeriu me shtimin e dhikrit arrin në njohjen e cilësive të Allahut, edhe ati i duket sikur është duke parë Allahun subhanahu wa ta'ala me cilësitë e tij madhështore, duke qëndru mbi arshin e tij me bukurinë dhe madhrinë e tij, dhe njeriu, do të thonë, në atë moment e adhuron Allahun, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra me ihsan, e adhuron Allahun sikur ta shoh atë. Por sikur ta kishte pa Allahun, do ta kishte adhuruar edhe më shumë edhe më fuqishëm. Pastaj thot Allahu, ma jes'aluni, çka kërkojnë prej meje? Thojnë me lajket, e kërkojnë xhenetin. U thot Allahu, a e kanë parë xhenetin? Ata thonë, jo, nuk e kanë parë. Thot, la wallahi ya rab, ma ra'uha, jo, o zoti jon, nuk e kanë parë. U thot Allahu, fe kejfe leu ennehum ra'uha, po sigur ta kishin parë, si do t'ishte gjendja tyre. Me lajket thonë, nëse e kishin parë, atëherë do t'a kërkonin edhe më shumë, do t'ishin të kujdeshëm për xhenetin edhe më shumë, më shumë do t'a kërkonin, edhe më shumë do t'kishin dëshirë që t'hynë në ta. Edhe kjo, gjithashtu, është duke e shiju njeriu xhenetin në dunja. Sa më shumë që e ndjen, duke e përmend Allahun, aq më shumë i vjen bukuria, ëmbëlsia dhe freskia e xhenetit të ahiretit dhe më shumë e kërkon. Pastaj thot Allahu, pra thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu thot me lajkeve, famimma yata'awadhun, do të thon prej çka kërkojnë mbrojtje, u thon me lajket prej zjarrit, prej xhehenemit. Thot Allahu, a e kanë parë xhehenemin? Ata thonë, jo, wallahi, o Zot, nuk e kanë parë. Thot Allahu, si do t'ishte nëse e kishin parë? Ata thonë, nëse e kishin parë, atëherë do t'iknin edhe më shumë prej xhehenemit dhe më shumë do të friksoheshin. Kjo është ngjashme me atë që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, se kur Allahu e ka krijuar xhenetin, e ka dërgu Gjibrilin alayhi salatu wassalam ta shoh, edhe ka thonë Gjibrili se nuk do të ketë asë një njeri që nuk do të hynë xhenet. Dhe më thonë, kure ka pa bukurinë edhe mirësinë e xhenetit, ka thonë nuk do të ketë njeri që do të halarë, do të ketë të mirë. Pastaj Allahu e ka rëthu xhenetin me vështirësi, edhe atëherë kure ka pa Gjibrili, ka thonë nuk do të ketë njeri që do të mund të hyjë në xhenet, do thot, pra për të kalu, duhet të kalojnë vështirësi që të arrihet deri te xheneti. Gjithashtu kur e ka kriju xhehenemin, Gjibrili a.s. ka thonë nuk do të ketë njeri që do të hyjë në xhehenem, por kur Allahu e ka rrethu me epshe dhe dëshira, atëherë ka thonë se gjithë njerëzit do të shkojnë ka xhehenemi, ose si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse njeriu i kishte parë ata, do thot nuk do të kishte pusu asnjë moment në kërkimin e xhenetit, edhe nuk do të kishte pusu në ikje prej xhehenemit dhe mbrojtje me mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u thot Allahu, fa ushidukum anni qad ghafartu lahum. Pra ju marr ju për dëshmitar, ju jeni dëshmitar të mi se unë u a kam falë atyre gjunahet, këtyre njerëzve që janë në mezhlisin e dhikrit. Thot, një prej melajkeve thot, fihim fulanun lejse minhum. Do më thënë, mesin e tyre është filani, ishte në atë mezhlis filani, që nuk është prej tyre, nuk është aj prej nxënësve dijes, nuk është që meret me dituri, edhe mirë po ishte aty, thot, i në magja e lihajgje, erdi për një nevoj tjetër. Atëherë thot Allahu i lartësuar, humul gjulesau, la jeshka bihim gjelisuhum. Dhe më thënë, ata janë një shoqëri që kush shoqërohet me ata nuk dëshprohet. Dhe më thënë, ata janë shoqëri e mirë
që se cili i, që u afrohet atyre edhe shëqërohet me ta përfiton. Dhe më thonë, se cili njeri që ri në atë mezhlis edhe dëgjon përmendjen e Allahut, mëson diçka prej fejsa Allahut, pa tjetër se do të përfitoj diçka. Edhe do të përkujtohet, do të pendohet tek Allahu dhe i fiton gjitha këto mirësi dhe shpërblime prej Allahut të lartësuar. Thot Ibn Qayimi, fa hadha min barakatihim ala anfusihim ose ala nufusihim wa ala jalisihim. Dhe më thënë, ky është bereqeti i njerëzve që bojnë dhikër për vetet e tyre, por edhe për shokët e tyre. Dhe më thënë, vetëm që rridi kush pran tyre i kaplon ky bereqet të cilin e kanë arritur me përmendjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është njësoj si përmend Allahu subhanahu wa ta'ala, më thënë për duan e pejgamberve, ka thënë, ose fjale Isait alayhi salatu wa salam, ka thënë, wa gja'aleni mubarakan ejna ma kuntu, më thënë, Allahu më ka bërë të bekuar, kudo që jam, më thënë, kudo që tjetë njeriu që i pason pejgambert, që i pason Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që e përmend Allahun, ai ka bereqet, ka bekim, edhe bekimi i tij ose bereqeti i tij është përfitim për veten e tij, por edhe përfitim për shokët dhe bashkëbiseduesit e tij. Kështu thot Ibn Qayimi, është besimtari i bekuar, i bereqetshëm kudo që rri, kurse mëkatari është si thon tani një fjalë baksuz, do të thonë që sjell të keqe edhe dëshpërim kudo që shkon. Prandaj thot Manfun Ibn Qayimi një këshill madhështore, shumë duhet ta ketë parasysh njeriu kur i di këto argumente, fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet ta ketë parasysh këtë. Thot fe mejalisul dhikri mejalisul malaika. Pra tubimet e dhikrit janë tubimet me laikeve. Ua me gjalisul gafle, me gjalisul shejatin, kurse tubimet e gafletit janë tubimet shejtanve. Dhe thot, ua kullu mudafun ila sheklihi wa eshbahihi, se cili i bashkohet ati që është prej lojt të ti. Ua kullu mriin jasbu ila ma junasibuhu, edhe se cili njeri anon ka ajo që i përshtatet. Prandaj njeriu këtu duhet ta kontrolloj veten e tij. A është i atill që zemrën ja tërheq mezhlisi i diturisë, mezhlisi i dhikrit, ku përmendet Allahu, që e merr malli, do të thonë, edhe gjithmonë anon ku dëgjon se ka mezhlis ku përmendet Allahu dhe mësohet feja Allahut, ai nxiton për të shkuar aty, apo është i atill që shkon me zlisët dhikrit me përtejs ose me mos dëshir edhe nuk ka qef të prezentoj aty, kurse kur dëgjon për me zlis të argëtimit edhe të fjalve të kota, aty nëziton me të shpejt edhe knaqet edhe rahatot aty. Dhe më thonë, atëherë shihet se shpirti ti anon për shoqërim me melaiket apo anon për shoqërim me shejtanat. Allahu na dhashtë sukses për ti. Në dobin e radhës, thot dobija e 53, se Allahu i lartësuar krenohet me njerëzit që bëjnë dhikr për para me lajkeve të ti, si që ka transmituar thot muslimi në sahihun e ti nga Ebu Sa'id el Khudri radiallahu anhu. Thot se Muawija radiallahu anhu doli të një, më thonë, shkoj të një grup në gjami edhe tha, pse jeni ullur këtu? Ata i kanë thonë, ne jemi ullur të përmendim Allahun. Atëher u ka thonë, ju përbetoj në Allahun, pra pasha Allahun, a vetëm për këta jeni ullur? Ka thonë, pasha Allahun, vetëm për këta jemi ullur. Ka thonë, unë nuk ju kërkova të betohemi, nuk ju kërkova të betoheni, sepse nuk ju besoj. Por, nuk është, dhe më thënë, jam duke e bërë të njëjtën që e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thotë se ai doli një herë në patë të tubuar, na tha, ma azlasakum, çka ju ka ulur këtu? Thotë, ne tham,
جلسنا نذكر الله تعالى ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن به علينا Pra ulëm të përmendim Allahun dhe të falenderojmë se në ka udhëzuar në Islam dhe në ka dhënë këtë dhunti të madhe. Pra janë ulur sahabët edhe kanë fillu bised për duke përmend Allahun, duke madhru Allahun, duke i përmend dhunti të Allahut që i ka udhëzu në Islam me këtë pejgamber madhështor sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe thot, në tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a Allahi, ma ajlasakum illa dhak, të më thënë, pas Allahun, a nuk u lëtë për asgjë tjetër përveç se për këta, kam thënë, wallahi, ma ajlasana illa dhalik, illa dhak, të më thënë, pas Allahun, nuk jemi ullur për asgjë përveç se për këta. U ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, emma inni, lem estahlifkum, tuhmeten lekum, të më thënë, unë nuk ju kërkova të betoheni, se nuk ju besoj. ولكنه اتاني جبريل فاخبرني ان الله تبارك وتعالى يباهي بكم الملائكه فرمردي جبريلي وم تregoj se Allahu i lartësuar krenohet me ju përpara melajkeve, do të thon burrat Allahu i lartësuar me këta krijesa përpara melajkeve të tij. Edhe kjo mburrje e Allahut është argument se dhikri ka pozit madhështore. Përmendi Allahu, dëmë thënë, e ka pozitën shumë të lartë, Allahu e do ata, edhe se dhikri ka dalim, dëmë thënë, veqohet prej gjitha i badeteve tjerë. Dhe kur Allahu krenohet me një kryes për para me lajkeve, dëmë thënë, se lumë ajo kryes. Përfitimi dhe dobija e 54 thot anë mudmin e dhikri jedh khullul gjennet e wahu e jedh hak, dhe më thonë se aj që bën shumë dhikr, që është i pandashëm prej dhikrit, hynë gjennet duke qeshur, edhe pastaj ka transmituar një ether nga Ebu Derda radhiallahu anhu, i cili ka thonë alladhina la të zalu elsinëtu hum ratbeten min dhikri Allahi azza wa jall jedhullu ahaduhum el gjennet e wahua jedhak, dhe më thënë ata të cilët e kanë gjuhën e tyre gjithmon të njom me përmendjen e Allahut lartësuar, se cili për tyre hin në gjennet duke qeshur. Pra këtë dobi e kanë ndërtuar në këtë fjalë të Ebu Derdas radhiallahu anhu. Pastaj dobija e 55 thot të gjitha veprat, të gjitha ibadetet janë bërë të ligjshme për ngritjen e dhikrit të Allahut, për realizimin e dhe zbatimin e dhikrit. Dhe gjitha këto ibadete janë, dhe më thënë, qëllim e kanë dhikrin. Pra qëllimi ibadetit është dhikri, si s'ka thënë Allahu, wa aqimis salate li dhikri, pra fale namazin për për të më përmendur mua. Kjo është një komentim që mund të përkthejmë kështu: fale namazin që të, pra që të më përmendësh mua. Ka komentime tjera që i ka radhitur këtu Ibn Qayimi, se do të thonë komentime tjera, por më i sakti është ky: pra qëllimi i namazit është ngritja e dhikrit. Por mund të jetë edhe një shpjegim tjetër ose një tefsir tjetër i këtij ajeti, që do të thot fale namazin që të përmend ty, do më thonë si që dihet, pra kur njeriu bën dhikr, atëher kur njeriu e fale namazin, aja është në dhikr dhe një prej dhikreve më madhështore, dhe Allahu e përmend ata. Këta dy komentime janë pothuajse me kuptimin e njajt, edhe ky është më e sakt. Po ashtu Allahu i lartësuar ka thonë në ajet tjetër, në surën Ankebut, thot, utlu ma uhije i lejke min el kitab, pra lexoje atë që të shpallët prej librit, wa eqimis salah, dhe fale namazin, plotësoje namazin, inne salate tenha anil fahsha i wal munker, namazi ndalon prej të këqijave edhe harameve,
Wala dhikrullahi akbar. Dhe përmendja Allahut është më e madhe. Disa djetarë kanë thonë se pra namaz e përmendni Allahun dhe aj e përmend atë që e përmend atë, kështu që përmendja Allahut është më e madhe. Do thotë, pra namazi ka dy dobi. Një dobi është që e ndalon njeriun prej punëve të këqija. Edhe dobia tjetër që e bën ta përmendë Allahun më shumë. Kurse kur e bën këtë, atëherë Allahu e përmend atë dhe kjo është më e madhe. Pra përmendja që ja bën Allahu robit është më e madhe se sa gjitha këto vepra edhe se sa përmendja që robi ja bën Allahut. Ky është një komentim. Kurse komentimi tjetër është se qëllimi i namazit pra është dhikri dhe përveç kësaj që namazin ndalon prej veprave të këqija, kjo është dobi e madhe, është gjithashtu dobi më e madhe është përmendja Allahut. Do të thënë prandaj ka thënë wala dhikrullahi akbar. Do të thënë inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, pra namazin ndalon prej veprave të këqija, por ajo që namaz e përmendni Allahun është edhe më e madhe se sa kjo. Edhe kjo nuk ka dyshim se është pra dhikri prej veprave më të mira dhe se është vepër më e madhe, wala dhikrullahi akbar, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithe, disa prej atyre që i përmendëm, për shembull hadithin e Abu Derdas, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ela unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikukum. Do të thonë, a doni t'ju tregoj për veprën më të mirë dhe më të pastër ose më të dashur te mbreti juaj, edhe më e mirë se të jepni ardhe argjend, më e mirë se të luftoni në rrugën e Allahut, të goditni me shpatë dhe t'ju godasin me shpatë. Kan thonë po i dërguari Allahut, ka thonë përmendeni Allahun ose dhikri i Allahut. Thot Ibn Qayimi, Shejhul Islam Ebul Abbas Ibn Taymije qaddes Allahu ruhahu, thoshte es sahih enne ma'na al-aya, dhe më thënë e vërtejta është se kuptimi i këti ajetit është enne salate fiha maksudani adhiman, dhe më thënë namazi ka dy synime madhështore, dy qëllime që i realizon që janë madhështore. Ahaduhuma a'zamu min al-akhar, njëri prej tyre është më i madh se tjetri. Fa innaha tanha 'anil fahsha'i wal munkar, pra namazi ndalon prej veprave të këqija. Wa hiya mustamilatun 'ala dhikri Allahi ta'ala, dhe namazi përmban në vete përmendjen e Allahut të lartësuar. Wa lama fiha min dhikri Allahi a'zamu min nahyiha 'anil fahsha'i wal munkar, dhe ajo që namazi përmban përmendjen e Allahut është më e madhe se që ndalon prej punëve të këqija dhe të ndyra. Thotë se e kanë pyetur Ibn Abbasin radhiyallahu anhuma, ayul amali afdal, cila vepër është më e mirë? Ka thonë dhikrullahi akbar, më thonë përmendja Allahut është më e madhe. Pra, qëllimi është se dhikri është thelbi i secilit ibadet dhe qëllimi kryesor, puna kryesore në secilin ibadet. Edhe kjo është me argumentet të drejtë për drejtë, është përmendë shumë për shumë ibadete, si që është për namazin, gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për haxhin dhe umrën, në këtë rast për haxhin, inna ma ju'ila at-tawafu bil bayt wa bi wa bayna as-safa wal marwa wa ramy al-jimar li iqamati dhikri Allah ta'ala. Do thot tawafi rreth Qabes, vrapimi mes Safas dhe Merwes dhe gjuajtja e gurve të xhamaratet janë bër për përmendjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj në dobin e 56 thot dhe më thënë në se cilën vepër shpërblimi më i madh është për atë që ka më shumë dhikër. Dhe më thënë në shto i badet që bahet prej gjithë njerëzve që e bajnë të njëjtin i badet,
më i vlefshmi është ibadeti ati që i ban më shumë dhikër në pat ibadet. Prandaj thot, fa afdalu suwam, aktharu hum dhikra lillahi ta azza wa jall. Dhe thot, agjeruesit më të vlefshëm janë ata që bajnë më shumë dhikër. Wa afdalu lmutasaddiqin, aktharu hum dhikra lillahi azza wa jall. Ata që japin limosh, më të mirit prej atyre që japin limosh, ata janë ata që bajnë më shumë dhikër. Wa afdalu lhujjaj, dhe më thënë haxhilert më të vlefshëm, janë ata që bajnë më shumë dhikër, dhe kështu të gjitha vepra tjera. Pra kuptohet se agjerimi dihet është largim prej hajës, pijes dhe marrëdhënieve me gruan nga mëngjesi deri në mbrëmje. Mirë po nuk është njësoj si kur ai njeri që ka ngrënë si fyr edhe ka fillu agjerimin edhe ka fjetur shumicën e ditës ose gjithë ditën, nuk është njësoj si kur dikush që gjithë ditën ka lexu Kur'an edhe ka bëu dhikr ose du më thënë ka prej selefit që brenda ditës kanë bo hatmen, ka prej selefit që brenda tre ditëve kanë bo hatmen, du më thënë se nuk mund tjetë njësoj ai agjerues, të dy janë agjerues edhe agjerimi është i sakt, mirë po nuk është njësoj siguraj që agjerimin e kalon në gjumë, mos flasim për tjerë sepse në këtë rast gjumi është edhe shpëtim, se ka tjerë që e kalojnë në argëtimet kota edhe fjalët kota, ose Allah na rujt edhe në harame, shikime haram, fjalë harame, kështu me radh, nuk mund të krahasohen këto agjerime. Do të thonë me agjerimin i cili i njerëzit që e kalon gjithë ditën në përmendjen e Allahut, në leximin e librit të Allahut, apo në dëgjimin e fjalëve të Allahut, në dëgjimin e mësimit e kështu me radh, nuk barazohen. Thot në një hadith mursel, pra hadithi dobët, është që e ka të njëjtin kuptim, tham këto hadithe i jep Ibn Qayimi vetëm për shtimin e kuptimit, domethënies, dhe jo si bazë të temës, pasi baza e temës janë hadithet ose argumentet e sakta, sahiha. Pas taj thot, Ubejd ibn Umejr ka thonë, in e a'dhamekum hadhe lejl, in a'dhamekum hadhe lejlu en të kabiduhu, dhe më thonë, nëse ju duket e madhe, që ta kaloni natën në namaz, wa bekhiltum ala elmali en të nfikuhu, edhe jeni kopratë, nuk mund t'a jepni pasurin, lëmosh, wa gjëbuntum anil aduwi, në të katiluhu, edhe jeni, keni frikë, nuk mund t'a luftoni armikun, atëherë thot, fa akthiru min dhikri Allahi Azza wa Jal, atëherë shtojeni dhikrin, dhe më thënë që se nuk mund t'i bëni këto punë madhështore, atëherë të pakten, bëjeni këtë punë që është e letë, për që është shumë e madhe. Pra si ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kelimetan khafifatan alal lisan, pra dy fjalë janë të lehta për gjuhën, por të rënda në peshore, të dashura tek Allahu. Dhikri është me këtë cilësi. Dobia e 57 thot, vazhdimësia në dhikr i zaventson ibadetet nafile. Do të thonë, ibadetet nafile përveç obligimeve, të thot ato që janë na file, nëse njëri unë nuk ka mundësi t'i bëj, atër me dhikër e fiton shpërblimin e tyre ose edhe më shumë. Pa mërë parasysha janë këto ibadete na file, për cilat përflasim, a janë ibadete trupore, apo ibadete të pasuris, apo ibadete trupit dhe pasuris, bashk, si që janë haxhi na file, ose umre na file. Dhe më thënë, ka njerës që bëjnë ibadete dukshme, dhe thëtë falin më shumë reqate namaz, ose japin më shumë sadaka, ose bëjnë haqë dhe umre më shumë sësa tjertë, por dikush nuk ka mundësi t'i bëjë këto. Atër me dhikër mund të arri shpërblimin e tyre. Kjo është përmend direkt në fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
që transmetohet në dy sahihet, në Bukhari dhe Muslim, se fukaren të muhajirve kanë ardhë të pengameri sallallahu aleyhi musallem edhe i kanë thonë, o i dërguari Allahut, pasanikët i morën gradët e larta edhe i morën gjennetin. Du më thonë, sahabët kanë garu për të mira edhe kanë dashtë që t'i kalojnë, se cili t'a kaloj tjetrin me veprat mira. Edhe këta kër i kanë shiku pasanikët, kanë thonë, pra i kanë thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ju sallune kema nu salli. Edhe ata falen si që falemi ne, uje sumune kema në sum, agjerojnë si që agjerojmë ne, uele hum fadlu e mual, mirë pa ata kanë edhe pasuri shtes, je hudgjune biha, uje atemirun, uje gjahidun, që bëjnë haqë, bëjnë umre dhe bëjnë gjihad. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a do një t'ju mësoj diçka me të cilën do t'i arrini ata që ju kanë parakalu dhe do t'i kaloni ata që vinë pas jush, dhe askush nuk mund t'jetë, nuk mund t'bëj vepra më të mira se sa kjo, përveç dikush që e bënd të njëtën sikur ju. Ka thonë, bela e rasullullah, po i dërgjere Allahut, ka thonë të sebbihun, vë të ahmedun, vë të kebbirun, khalfe kulli salatin, thelathen vë thelathin. Dëmë thonë, pas se cilit namaz, thoni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, 33 her. Dëmë thonë, me kët ju i arrini ata që japin sadaka, shkojnë haqë, shkojnë numre, me vetëm me këtë pjesë të dhikrit, që është pjesë vogël dhe e lehtë. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dhikrin zëvendësim për ato vepra që njeriu nuk mund t'i arrijë për ndonjë arsye. Nuk do të thotë se kur njeriu ka pasuri, thotë unë nuk kam nevojë të shkoj në haç se do të bëj dhikr, ose nuk ka nevojë të jap sadaka se do të bëj dhikr, përkundrazi, ai që ka mundësi i bën këto vepra dhe e shton dhikrin, sepse njerëzit, du më thënë ata pasanikt e sahabeve, e kanë mësu këtë hadith, e kanë dëgju, edhe ata kanë fillu të praktikojnë. Atëherë, këta dvarfrit janë këthy prapë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka thonë se tash ata po e bëjnë prapë këtë që e bëjmë ne. Edhe ata prapë vazhdojnë me pasuritë e tyre të bëjnë edhe më shumë vej. Pra si t'i arrinë, du më thënë. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhali ke fadlullahi ju ti hi me njësha, ajo është dhënti Allahut, ja jep kujtë të doj. Dhe më thonë pasuri, pra me dhikër, njeri ju i arrin, edhe ndodhë që i kalon shumë herë ata njerës që i bëjnë këto i badete na file. Dhe më thonë, ka mundësi që dikush ka shku në haqë që është na file, dhe më thonë, për së dytit, për streti, për herën e 10 ose të 20, shkonë, dhe se cilin vit në haqë, sepse Allahu i ka dhuru pasuri, dhe kjo është vepër shumë e mirë. Nëse edhe ai bën dhikr në haqën e ti, atëherë ai që bën dhikr në vendin e ti nuk mund të arri. Mirë po, në qofse, pra në qofse janë të barabartë në dhikr, por nëse ai ka mangësi në dhikr, si që bëjnë shumë njerës, të cilve Allahu ju ka dhënë pasuri, mirë po nuk e ka dhënë dituri, që shkojnë për umre, sidomos, edhe aty ju sfrytëzojnë për takime, për argëtime, për të fotografu, për dalë në Facebook drejt për drejt, ose të incizuara, ose kështu me radhë, edhe dhikrin, përmendjen e Allahut, e harrojnë përveç se pak. Ose aty gjithashtu, Allahu në ato vende ka dhënë dhuntit shumëta, edhe dhuntit të imanit, për edhe dhuntit të dunjas, edhe ka restorantet lojlojshme, edhe ka vende për të shëtit, gjithashtu ka të mira, të bukura, edhe njerës, shumica njerësve, ose shumë për njerësve, Allahu alem, shkojnë në të vende dhe shfrytëzojnë këto aspekte, shëtitjen, shikimin, argëtimin, dhe harrojnë se ajo është për ibadet, për t'i bë dhikr Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kuptohet se njeriu që i digjet zemra për të shku në të vende edhe për të adhuru Allahun, por nuk ka mundësi, me dhikrin e ti ka mundësi t'i kaloj shumë her ata të cilët kanë shku. Ma dje edhe nëse janë pre atyre që i bëjnë ibadetin e mirë dhe të plot edhe me dhikr,
Gjithashtu njeriu me dëshirën e flakt, të sinqert për Allahun, nëse e pengon arsyeja, atëherë ai është i barabartë në shpërblim, si ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke u kthyer prej një lufte. Ka thonë në Medinë ka njerëz të cilët kanë qenë bashkë me ju në secilin kodër që keni hip, në secilin lugin që keni zbrit, do të thonë kanë marrë pjesë në shpërblimin tuaj. Kanë thonë sahabët duke qenë në Medinë, ai ka thonë edhe duke qenë në Medinë, sepse ata i ka penguar arsyeja, kanë pas diçka që s'kan mund të vinë. Prandaj njeriu nuk duhet të brengoset edhe dëshprohet se i shet tjerë si e kalojnë me veprat mira, i shet pasunik që japin në rrugën e Allahut, japin sadaka, i ndihmojnë të varfërve, shkojnë haxh, shkojnë numre, e kështu me radhë, nuk do me thanë se ti ke mbetur zbrazët, zero, për kundrazi, ke një derë shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme, që është dhikri Allahut, dhe me ta i zëvendëson gjitha ato i badet edhe, për shumë raste, du thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam gjithashtu, se me bo dhikër mas namazit sabah, derisa të lindë dielli, aty ku je falë, në xhami, në atë vend, pastaj të falësh aty dy rekate, është sikur me bo haxh dhe umre, të plot. Edhe tjera, tjera, du thot, pra vlerat më dha shpërblime të shumta prej dhikrit, që zavendësojnë vepra shumë madhështore, edhe e sjellin shpërblimin e veprave shumë madhështore. Pra është fjala për veprat na file. Nuk e zanëson dhikri atë që është obligim. Më thënë obligimi duhet të kryhet për jep shpërblime për si zanëcim për ato na file. Thot gjithashtu në një hadith nga Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu, thot se ka ardhur një beduin, ka thonë, oj dërguari Allahut, këto ligjet edhe imcit e islamit më duken shumë, janë shtu. Pra tregoma një çështje që i mbledh gjitha ato edhe që më mjafton mu, ka thonë, alejke bi dhikri Allahi ta'ala, dhe më thënë, mos ju ndaj dhikrit. Ka thonë ai beduini, a më mjafton kjo i dërguari Allahut? Ka thonë, naam, wa jafdhulu ank. Mjafton edhe tepron. Do thot, jo vetëm që mjafton për shumë vepra, po edhe i tejkalon shumë prej atyre veprave. Dhe kjo është prej haditheve, kemi përmend më herët, është një hadith madhështor që i jep njeriu të kuptim se dhikri i lehtëson adhurimet. Do thon tregum hadithin tjetër për atë që ka thonë se jam plak, nuk kam mundësi, pra tregoma një gjë që mi lehtëson adhurimet, ka thonë, pra vazhdimisht ta kesh gjuhën të njohë me përmendjen e Allahut. Përmendja Allahut është diçka që i lehtëson ibadetet, që e ban ibadetin të lehtë, të këndshëm, të butë për njeriu. Nuk ndjen vështirësi pra për kryerjen e ibadeteve. Prandaj njeriu që ban dhikr, kur të vijë momenti i namazit, nuk ndjen përtaci për të ngritur, për të falë, nuk e ndjen atë si diçka të rëndë, për kundrazi, e ndjen si diçka të këndshme dhe të lezetshme për ta, edhe knatësi për ta. Për që është e kundërta me atë që kalon kohën nga flet, dhe më thënë nëse je larkë prej përmendjes Allahut, i zhytur në bisedat kota, ose në shikimin e televizorit, ose në shikimin e kotësive në për internet e kështu me radhë, atëherë njeriu e ndjen që kur të vi detyra për ibadet, e ndjen se sa i rëndohet trupi, edhe ka vështirësi që qohet ta kryjë atë ibadet. Kjo është, ka thonë Ibn Kaimi, dhe më thonë kjo shihet edhe prej përvojës, pra se cili njeri mund ta ndjej vetën e vetë se kur banë ma shumë dhikër, kur është duke ledzu për shumë Kuran, nuk e ka të vështirë kur të vi momenti i namazit që me njëherë të nëzitoj drejt ti, ose në një ibadet tjetër, dhe e kundër ta është kur është ma shumë në gaflet. Edhe thot, këtë që është jesë qaron, dobija e 52, 58,
që është se dhikri është ndihma më e madhe për ibadet. Dhikri e bën ibadetin të dashur për robin, të lehtë, të këndshëm, të lezetshëm, dhe e bën kënaqësinë më të madhe që ta ketë edhe lumturinë më të madhe që ta ketë njeriu në ibadet. Kështu që për ibadetet, sidomos për obligimet, por edhe për nafile, nuk ndjen njeriu angazhim, ose nuk ndjen në një vështirësi që ta kryeje, që ta kryejat ibadet. Edhe thot këtë e sqaron dobija e 59, se dhikri e lehtëson të vështirën, në përgjithësi, më thënë, ibadetin veçanti, për çdo vështirësi, dhikri e lehtëson. Dhe e bën, më thënë, të lehtë të rëndën, se kur përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala, çdo vështirësi lehtësohet, edhe çdo njeri që ka brenga i largohen, çdo e rënd bëhet e lehtë. Prandaj e shohim se si na ka mësuar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur nisemi për diçka, do të thonë secila vepër të niset me dhikr, çdo vepër me përmendjen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur nisesh për shtëpisë tënde, për të një vepër që është e fesë ose vepër që është e dunjas, do të thonë që të bën dobi në dunja ose për në ahiret, kur del prej shtëpis, del me përmendjen e Allahut. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwata illa billah. Do të thonë me emrin Allahut, mbështetem në Allahun. Nuk ka fuqi dhe nuk ka lëvizje përveç se me ndihmën e Allahut. Edhe atëherë kuptohet se njeriu kur e bën këtë dhikr, pra me zemër dhe me gojë, kuptohet se çdo gjë që për cilën është nisur i bëhet e lehtë dhe e butë, do të thonë e lehtë për ta kryer. Edhe këtë thotë e sqaron dobija e 60, dhe dobija 60 është se përmendja Allahut e i largon, ja largon zemrës të gjitha frikat. Edhe ka ndikim çuditshëm, subhanallah, me të vërtet për sigurinë e zemrës. Do të thonë njeriu që bën dhikr nuk friksohet, nuk është që ka ndonjë frikë, edhe nëse i ka shkaqet të mëdha të frikës. Kurse njeriu që është gafil është në frikë edhe nëse është në sigurinë më të madhe. Si në aspektin e, do më thonë, siguris fizike ose siguris pasuris e kështu me radh, siguris familjes, njeriu që është larkë prej dhikrit është në frikë edhe pse i ka gjitha sebepet e dukshme për siguri. Kurse ai i cili bën dhikr pa ndërprer, ajo është siguri për ta, edhe në qofë se i ka shkaqet për të friksu. Ma dje edhe në dhikrin e mëngjesit, sidomos namazi sabahut me gjemat është një sigurim i madh për njeriun, edhe dhikri pas namazit sabahut deri në lindjen e diellit gjithashtu është sigurim shumë i madh, edhe vazhdimësi janë dhikr në përgjithsi. Mirë po, më kujtu se namazin në dhikrin e sabahut një prej dhikreve është Allahumma stur aurati wa amin rawati. Do më thënë Allah, mi mbulo turpet edhe më siguro prej çdo frike. Edhe kur njeriu e thot këta, dhe Allahu i mjafton ati, e lejsa Allahu bikafin abde, do më thënë, nuk është Allahu i mjaftueshëm për robin e ti. Kjo është një prej dobive madhështore të cilën e shë njeriu pak që ka shqisa të pamurit. Do më thënë, nëse e shë në praktikën e ti, i gjen gjitha këto dobi të dukshme dhe praktikisht, do më thënë, të prekshme në jetën e ti. Allahu musta'an, Allahu në ndihmoft, pre ati kërkohet ndihma. E lusim Allahun e madhërisëm, Zotin e arshit madhështor, të gjithë mëshirëshmin mëshiruesit, të në bëj pre atyre që vazhdimisht e përmendim ata, e falenderojmë ata dhe e adhurojmë në mënyrën më të bukur, që kthehemi tek Allahu vazhdimisht dhe pendohemi që ati plotësisht i nënshtrohemi dhe i bindemi. O Allah, na e prano pendimin, na e pastro njollat, na e forco argumentet, na e udhëzo zemrat,
na i drejtoj gjuhët dhe shëroj së mundjet e zemrave tona. O Allah, na bëj dobi me këtë që e dëgjojmë dhe që e mësojmë, na bëj nasil dobi nga ajo që na ke mësuar dhe na mëso atë që na bën dobi dhe shto na shto diturin, dobin dhe suksesin, o Zoti jon, o Jadhel Gjelali wal Ikram. Kërkojmë përforcim në këtë çështje, udhëzim, fuqi në udhëzim, i kërkojmë shkaktuesit e mëshirës sate, sjellësit e faljes sate, përfitim të çdo të mire, mbrojtje prej çdo të keqe, fitore me xhennet dhe shpëtim prej xhehenemit. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.